Mirëmbrëma të dashur ndjekës të mi, ja ku po ritakojmë sërish me mua Tirona Lilin në kanalin Rrëfi me Jete për të sjellur pranë jush dhe për t'i dhënë vëmendje në fakt edhe një herë rastit që po na trondit që në vitin 2023. Liridona Ademaj, Naim Murseli, fëmijët e Liridonës, që në fakt nuk kanë patur kontakt dhe nuk e kanë takuar babain e tyre që nga vdekja e nënës, kemi komentuar dhe kemi sjell pranë jush në fakt të ngjarjet që kanë rrjedhur në rrjedhshmëri të situatave. Jemi munduar që t'ju informojmë me gjithçka që ka patur të bëj rreth rastit të Liridona Ademaj, një rast që në fakt akoma nuk po merr zgjidhjen e duhur dhe ato të cilët akoma dyshohen, do me thënë që nuk ka akoma një verdikt final, nuk kanë akuzën përfundimtare se çfarë do t'i pret ato. Dyshimi është domethënë kundërdrejt bashkëshortit të saj Naim Murselit, i cili dyshohet se ka paguar granit të plavën dhe kushtrim kokallën për vrasjen e bashkëshortes së tij, me pretendimin që do të merrte disa para nga siguracioni që Liridona Ademaj kishte në suedi të jetës së saj. Domethënë Naim Murseli ka patur disa borxhe që është dashur t'i shlyen dhe nëpërmjet lekëve që do të merrte nga siguracioni i bashkëshortes së tij pas vdekjes së saj, ai do të pastronte të gjitha hallet në jetë. Domethënë janë këto disa nga versionet ndryshme që prokuroria ka hedhur, por nuk është se ka qartësuar në fakt gjithçka rreth opinionit publik apo qoftë edhe familjes Ademaj, sepse ka patur deklarata të ndryshme dhe nga vllau i Liridonës, Leonard Ademaj, i cili ka thënë që prokuroria nuk është aq transparente kundërdrejt tregimit të ngjarjes kundërdrejt familjes, siç nuk ishte transparente në fakt edhe drejt publikimit apo drejt mënyrës së tregimit të videos të vrasjes së bijës edhe motrës së tyre. Vllau i Liridonës, Leonard Ademaj, të gjithë këtë gjë ja ka besuar gjykatave. Ai ka besimin te gjyqësori, por ka frikën që gjyqësori edhe mos të ndryshon nëpërmjet të korrupsionit, sepse gjërat të cilat vonojnë me patjetër që të çojnë të mendosh në mendime të ndryshme. Sot kanë ardhur detaje të tjera rreth rastit të Naim Murselit, granit plavës dhe kushtrim kokallës, ku në këtë mes u përmend edhe Bexhet Pacolli, një personazh i përmendur vite më parë në fakt në historinë e Liridona Ademaj, një njeri i afërt i familjes Murseli, kumbar i djalit të Naimit, djalit madh dhe të Liridonës. Sot do të flasim për një nga rastet më të rënda penale që ka tronditur opinionin publik, rastin e vrasjes së Liridona Ademajt, për të cilën akuzohen të bashkëshorti i saj Naim Murseli, si dhe 2 persona të tjerë. Së fundmi, çështja ka marrë zhvillime të reja në gjykat, ku i akuzuari ka kërkuar dhe ka paraqitur disa kërkesa lidhur me komunikimin me persona të afërt. Domethënë Naim Murseli ka kërkuar që të komunikon me djemtët e tij, duke e ditur që djemtët të Naim Murselit janë nën mbikëqyrjen të shteteve apo të institucionit social në Suedi. Ngjarja që qëndron në themel të këtij procesi gjyqësor ka ndodhur më 29 nëntor të vitit 2023. Sipas akt akuzës së prokurorisë, Naim Murseli dyshohet se ka organizuar vrasjen e bashkëshortes së tij Liridona Ademaj. Domethënë janë bërë të plota 3 vite dhe akoma kemi dyshime në këtë rast, domethënë nuk ka asnjë gjë konkrete. Prokuroria pretendon se motivet kanë qenë hakmarrja dhe përfitimi financiar, duke e paraqitur rastin si një krim të planifikuar paraprakisht. Sipas dosjes së akuzues, Murseli dyshohet se i ka premtuar granit plavës shumën prej 30.000 euro që ta kryej vrasjen. Domethënë granit plava në këtë vrasje është paguar me 30.000 euro, para të cilat nuk i ka marrur, sepse policia e Kosovës veproi aq shpejt sa që i akuzuari, që sot është Naim Murseli, arriti që të arrestohet në afat kohor.
Në këtë plan, sipas prokurorisë, ka qenë i përfshirë edhe Kushtrim Kokalla, i cili akuzohet për bashkëkryerje në veprën penale, vrasje të rëndë. Ndërkohë, një i akuzuar i katërt, Tom Dodaj, akuzohet se u ka shitur armën e përdorur në krim për 280 euro Murselit edhe plavës, edhe pse Dodaj në fakt nuk ndodhet brenda hekurave. Tom Dodaj e ka pranuar fajsin në këtë rast. Fillimisht gjykata themelore e kishte dënuar me 5 vite burg, mirë po pas ankesës, gjykata apelit ja ka ulur dënimin në 3 vite burgim, ndërsa për 3 të akuzuarit e tjerë, procesi gjyqësor po vazhdon edhe ata përballen me akuza shumë të rënda. Në seancën e fundit gjyqësore, vëmendja është përqendruar jo vetëm në mbrojtjen e Murselit ndaj akuzave, por edhe në disa kërkesa që ai ka paraqitur para trupit të gjykues. Gjatë një seance të mbajtur të mërkurën, domethënë gjatë ditës së sotme, ku Naim Murseli po vazhdonte të jap mbrojtjen e tij, kryetaria e grupit gjykues, gjyqtarja Fatime Dërmaku, bëri të ditur se Murseli ka kërkuar nga gjykata që t'i lejohet komunikimi me fëmijët e tij. Fëmijët ndodhen në Suedi dhe për këtë arsye, sipas gjykatës, janë duke u zhvilluar bisedime me autoritetet suedeze për të shqyrtuar mundësinë e një komunikimi të tillë. Domethënë Naim Murseli, prej në ditën kur Liridona Ademaj ka ndruar jetë dhe fëmijët janë marrur nga mbikëqyrja në institucionet suedeze, nuk është se ka kryer telefonata me ato, por nuk është edhe se i ka takuar. Deri më tani, fëmijët e Liridonës i ka takuar vetëm daja i tyre Leonardi që udhtoi për në Suedi dhe nuk e dim në qoftë se fëmijët i kanë takuar gjyshërit, në këtë rast babai i Naim Murselit, i cili aktualisht jeton në Suedi. Kjo kërkesë është ende në shqyrtim, gjykata nuk ka marrë ende një vendim përfundimtar, pasi çështja përfshin bashkëpunimin ndërkombëtar dhe konsiderata ligjore që lidhen me interesin më të mirë të fëmijëve. Në raste të tilla, autoritetet duhet të vlerësojnë nëse komunikimi me një prind të akuzuar për një krim kaq të rëndë është në përputhje me interesin dhe mirëqenien e fëmijëve. Përveç kësaj, Murseli ka kërkuar që t'i lejohet komunikimi dhe me biznesmenin Bexhet Pacolli. Dihet se më herët Murseli ka qenë këshilltar i Bexhet Pacollit. Do të thënë Murseli e ka kërkuar vetë të gjë, edhe pse unë e di që zoti Pacolli ka hequr dorë në fakt nga ky rast dhe ka shprehur një keqardhje jashtëzakonisht të madhe ndaj familjes së Liridona Ademaj dhe e di që për mediat shqiptare ka thënë që nuk e kam ditur se kush njeriu pas ka qenë. Nuk ka qenë aq i afërt me zotrin Bexhet Pacollin, por sipas zotit Pacolli, në disa udhëtime që kanë bërë bashk, Naim Murseli nëpërmjet fotografive ka dashur që të gënjej opinionin që ka qenë një njeri shumë i afërt, ku më pas domethënë u shfaqën dhe fotografitë që zotri Bexhet Pacolli ishte munduar që ta respektonte si familje, familjen Ademaj dhe familjen Murseli. Megjithatë, kjo kërkesë nuk është aprovuar akoma nga gjykata. Arsyet e refuzimit nuk janë bërë të detajuara publikisht, por zakonisht vendimet të tilla bazohen në vlerësimin nëse komunikimi i kërkuar ka lidhje me mbrojtjen ligjore apo nëse ekziston rreziku i ndikimit në procesin gjyqësor. Gjithashtu, sipas njoftimit zyrtar, Murseli është refuzuar edhe kërkesa për komunikim me dhëndrin e tij. Kjo tregon se gjykata po tregohet e kujdesshme në lejimin e kontakteve të akuzuarve gjatë kohës që procesi është në zhvillim, veçanërisht duke pasur parasysh natyrën e rëndë të akuzave. Tani, para se ta përfundoj në fakt sti video, dua të kontrolloj Facebookun e zotit Bexhet Pacolli, në qoftë se ka reaguar drejt kësaj
deklarate, po ka reaguar dhe do ta lexoj në fakt deklaratën e zotit Pacolli. Zoti Pacolli thot kështu: Sot është mbajtur një seancë në kuadër të procesit gjyqësor kundër Naim Murselit. Ndër të tjera është diskutuar për një kredi të garantuar nga unë për familjen Murseli, Liridona dhe Naim. Sot shumë media të interesuara për këtë çështje kërkuan informacione dhe në kuadër të kësaj u sqarua se familja Murseli në atë kohë kishte bler një lokal në Suedi ku kishte punuar edhe ndjera Liridona. Nga kjo kredi, familja Murseli ka kthyer në para të gatshme më pak se 12.000 euro, por Naimi në atë kohë ka kryer edhe punën me kompenzim, kryesisht në mirëmbajtjen e faqeve të internetit të kompanive të grupit Mabetex, të fondacionit BP dhe të disa platformave në rrjete sociale. Nuk besoj se kjo shumë është kthyer në tërësi, por nga ana ime nuk ka pas asnjë trusni për ndonjë kthim urgjent nga BP. Do me thënë, zoti Pacolli nuk është se ka deklaruar nëse dëshiron apo nuk dëshiron që të flet me Naim Murselin.